Mirë mbrëma të gjithve, mirë se rini. Si që shikoni dhe nga kjo figurë që kemi, ne vazhdojmë gjatë janarit të flasim për serinë të vërtetat e Biblës, edhe kemi folur deri tani. Mbani mend çfarë kemi folur javën e parë? Se si na zbulohet Perëndia përmes shkrimit. Javën e dytë kemi folur për që ishte javën që shkoi, përjetësinë, kemi folur për ferrin edhe për parajsën, dhe sot do të vazhdojmë të flasim për një të vërtetë tjetër që flet fjala Perëndis për kishën. Kështu që do të fokusohemi sot tek kisha. Çfarë është kisha? Cilat janë disa nga funksionet që duhet të kryejë kisha? Pse ekziston kisha? Cili është qëllimi i ekzistencës kishës? Kjo është çfarë do flasim sot. Po le ta fillojmë duke lexuar Mateun 16 deri në 18. Dhe Simon Pietri, duke u përgjigjur, tha: Ti je Krishti, biri Perëndis të gjallë. Dhe Jezusi, duke u përgjigjur, i tha: I lumur je ti, o Simon, biri Jonas, sepse këtë nuk ta zbuloi as mishi, as gjaku, por ati im që është në qell. Dhe unë po të them, gjithashtu, se ti je Pietri, dhe mbi këtë shkëm, unë do të ndërtoj kishën time dhe dyert e ferrit, nuk do ta mundin atë. Në Ungjill, në fakt janë vetëm dy pasazhe që flitet për kishën. Jezusi, ky ishte pasazh, një nga pasazhet që Jezusi flet për kishën, dhe është dhe një pasazh tjetër në Ungjill, them. Mirë? Për herë të parë Jezusi u tha dishepujve, doli në malin e Ullinjve, aty ku ishte vetëm e dishepujt, edhe u tha: Pietër, ti je ai, Pietër në greqisht do të thotë shkëmb, mbi këtë të vërtetë që sa po the, unë do të ndërtoj kishën time. Ai ishte duke ai pyeti dishepujt, çfarë mendojnë të tjerët, kush jam unë? O, disa than je profet, je mësues i mirë, lloj ndryshme, dhe pastaj ju drejtua dishepujve: Po ju çfarë mendoni? Dhe Pietri tha: Ti je biri Perëndis së gjallë. Edhe Jezusi për herë të parë i tha: Mbi këtë të vërtet, mbi këtë zbules, unë do të ndërtoj kishën time. Mirë, letë lutemi për parë se vazhdojmë tutje. Perëndi i madh, gjersa shikojmë në fjallën të ndë sot, si kisha jote, unë lutem që ti do të na hapër sytë e mëndjes tonë, ti do vish me zbules më të madhe brënda nesh. Ndoshta kemi lexuar këto vargje, dhjetra herë, ndoshta qindra herë, por Zotun lutem që ti do të vish me zbules më të madhe dhe më të thellë brënda se cilit, si pas nevojës që se cili për nesh ka këtu. Unë lutem në emrin tënd, Jezu Krisht. Amen. Çfarë është kisha? Përpara se t'i japim përgjigje kësaj pyetje, më mirë përgjigjemi se çfarë nuk është kisha. Ja? Kisha nuk është një ndërtesë fizike. Janë 140 vargje në Dhjatën e Re, për cilët flasim për kishën. Dhe asnjëra prej tyre nuk na lë madje një pikë dyshimi që kur flet për kishën, flet për ndërtesën, për muret, për këtë ndërtesë ku ne jemi mbledhur. Asnjëra prej tyre. Unë madje do të lexoj vetëm disa 3-4 vetëm për ta parë çfarë do të them. Dhe Zoti i shtonte tek veprat, i shtonte kishës çdo ditë ata që ishin shpëtuar. Tani më ndoni, nëse ai do të fliste për kishën fizike, si i shtonte shpëtuarit mureve, tullave? S'ka kuptim. Kisha ishte e përsekutuar. Po përsekutuar është prapë them ndërtesa fizike. Pali
përshëndet kishën. Në fakt, në çdo letër që Pali i dërgonte, ai në fakt i pte përshëndetje kishës. Imagjino Palin si apostull të përshëndeste një ndërtesë. Ju ndërtesa në Korint, përshëndetje. Ska ku të ri fare. Tek Efesianët, një varg tjetër, ju burrat i doni gratë tuaja, si kurse dhe Krishti ka dashur kishën dhe e ka dhënë veten e ti. Shikoni, gjithë të vargje, edhe të 120-at, po t'i lexoni, do t'jenë kundërshtim që s'ka se si flasi, kur flet për kishën, shkrimi, nuk flet për ndërtesën. Flet për njerëzit. Një? Kisha nuk ka të bëj me denominacione. Gjënden tre lloj kishas, ortodokse, katolike dhe kisha ongjillore, si që dini. Dhe pa tjetër, këto kanë ardhur dhe si rezultat se si ne si njerëz e shikojmë shkrimin dhe interpretojmë shkrimin. Por, unë duhet bëj diçka tepër të qartë, vlezër motra, këtu që kisha ungjillore për cilën ne jemi, nuk është as më e mirë edhe as më e keqe nga dy kishat e tjera, katolike dhe ortodokse. Unë duhet ta them këtë gjithmonë që kam këtë rast nga këtu nga përpara, për faktin sepse kur Krishti foli për kishën, ai foli jo për 10 kisha, jo për 3 kisha, jo për 17 kisha. Ai në fakt foli për një kishë. Dhe në të treja këto denominacione që unë njihen sot në botë, është kisha. Kështu që në qovë si dikush thot, kujdes sepse ajo kisha ndej, ata si janë kishë, ata nuk e di çfarë bën. Kujdes, vini frena për para në gojnë tua, për para se thoni një gjithë të tjilë. Mirë? Kisha është përmes këtyrë tre denominacioneve që ne si njerës i kemi ndarë. Mirë? Ose njohim. Por kisha janë këto të treja. Mirë? Kisha ishte plani përëndis që nga dhjata e vjetër. Kemi vargje, unë kam gjetur vetëm shkurt vargje nga Zanafila, nga Psalmet, nga Isaia, që thotë, të gjithë kombet do të bekohen nga fara e Abrahamit. Të gjitha fiset e kombeve do të adhurojnë Zotin. Në ditën e fundit të gjithë kombet do të vinë në shtëpin e Perëndis, shumë kombet do të spërkaten me gjakun e Mesijës dhe Shpëtimtarit, edhe e fundit ke Malakia, emri Zotit do të lavdrohet në mes të jo e brejnve. Të gjitha këto vargje që unë sapo preka shumë shkurt, dhjata e vjetër, madje, flet për kishën. Dhjata e vjetër flet për kishën. Ja? Pra, ne që jemi sot këtu kisha, unë do të quaja vim nga shumë largë. Ka një zanafil, një nisje se si Perëndia bëri planin e ti që nga dhjata e vjetër, që me popullin e Izraelit, dhe deri sot me gjithë popullit e tjerë. Kisha është ai grup njerëzish të cilët janë thirrur jashtë të ndarë më njanë për lavdin e Perëndis. Mund ta keni dëgjuar këtë më parë që fjala greqishte që thot eklesia, është bashkimi dy fjalve dhe nën kupton një asamble, apo komunitet, apo grup njerëzish si doni, dhe që janë të thirrur jashtë. Pra, nën kupton një asamble, një grup njerëzish, një komunitet, të cilët janë të thirrur jashtë. Mirë, mbani mend këtë gjersa flasin. Për këtë arsye, Pietri tani, tek veprat e apostujve, ishte predikimi i parë që Pietri bënte pasi Krishti ishte ringjallur. Dhe njerëzit cilët ishin aty u habitën me Pietrin, me predikimin e ti, dhe di çfarë i than Pietri, i than, vlezër, atër, çfarë duhet bëjmë?
jemi shumë dakord me këtë mesazh që ju po na jepni. Po çfarë duhet bën? Shikoni se çfarë thot tek Veprat 2:38. Atëherë Pietri u tha atyre, pendoni dhe secili nga ju let pagzohet në emër të Jezu Krishtit për faljen e mëkateve dhe ju do të merrni dhuratën e frymës shenjtë. Këtu vlezër motra kemi fillimin e kishës së parë, kishës së hershme. Nëse dikushi atëherë do vinte dhe të bëhe pjesë e kishës, Pietri i tha, pendohu, pagzohu për faljen e mëkateve. Duke u penduar, duke rrëfyer besimin e Jezu Krishtin për faljen e mëkateve, njerëzit bëhen pjesë e asamblesë së Perëndisë, e popullit Perëndisë, e trupit Krishtit, gjithë këto thënie që unë jam i referohen kishës në shkrim. Shpeshherë thuhet populli i Perëndisë, trupi i Krishtit. Nëse dikush dëshiron që të vijë dhe të bëhet pjesë e kësaj asambleje, duhet të pendohet dhe të rrëfej besimin e ti në Krishtin Jezus. Për faljen, më katër. Ky grup i besimtarve, cilët tham janë të thirur atër jashtë, bote nga Perëndia, për të jetuar si populli i vequar, mënjan, i ndar veç. Besimin në Perëndin, besimin në sakrificën e Krishtit dhe të jetuarit me besim dhe perëndishmëri, kjo të vendos ty edhe mua në një marrëdhënie, në një bashkësi me Perëndin e plot fuqishëm. Kjo na vendos ne dhe na bën, thot, bi të Perëndis. Ne vim dhe bëhemi një me Perëndin, thot shkrimi. Ju kujtohet tek Gjoni kur Jezusi, tek Gjoni 15, fundi 14, 15, ai gjatë gjithë këtij kapitulli, ishte duke i thënë dishepujve, nëse jeni në mua, ju gjithashtu jeni në Atin, sepse Ati gjithashtu është në mua, nëse më keni parë mua, keni parë Atin, nëse jeni në mua, nëse mbani fjalët e mia, ju jeni, edhe ishte duke bërë, gjatë gjithë kapitullit, janë mbi 30 vargje me sa mbajmë, a ishte duke bërë këtë, nëse jeni në mua, ju jeni në Atin, sepse Ati është në mua, ju jeni në mua, me pak fjalë, a ishte duke folur për këtë bashkësi, që ne si njerëz, vim dhe bëhemi bashkë me Perëndin. Tani e di që kjo është mister, edhe mendja ime, mendja jonë, vështirë që ta kapi. Unë mendoj që do të kuptojmë më mirë kur ta shikojmë Perëndin sy më sy, ballë për ballë, atëherë do të kuptojmë këtë gjë. Unë mendoj që fjala shkrimi deri këtu na çon, që ne vim edhe bëhemi bashkësi me Atin Perëndi, me atë që ka krijuar gjithçka nga asgjëja, dhe në bashkësi me njëri tjetrin. Nëse je këtu për herë të parë, edhe dëgjon, ndoshta këtë që unë sapo thash për herë të parë, duhet të të nxis, të inkurajoj. Nëse ke pyetje për jetësin, në javën që shkoj kemi folur për këtë. Ke pyetje, po mirë, çfarë do të thotë përjetësia, po paska përjetësi, paska jetë, pas vdekjes, po çfarë do të thotë kjo, çfarë thotë shkrimi? Unë dua vetëm të të nxis edhe të inkurajoj që po, me vërtet ka përjetësi. Dhe mos e lë këtë të vërtet pas dore, se është tepër e rëndësishme. Mirë, e janë ndoshta pas takimit, e edhe më tako mua, po tako disa nga kisha këtu. Ore pyet, për çfarë bëhet fjalë? Për këtë përjetësi. Unë po të them që ka jetë pas vdekjes. Mirë. Nuk përfundon kur ne po mbyllim sytë. Por ka jetë pas vdekjes. Kisha zë një vend të rëndësishëm
në mbretrinë e Perëndisë. Mbretëria e Perëndisë është shumë e madhe se sa kisha, sepse përfshin shumë më tepër, përfshin universin, gjithë engjëjt dhe gjithë ata të cilët besuan dhe shpresuan në dhjatën e vjetër. Kujtohen gjithë vargjet e kërmakët, që ata u shfaqësuan përmes besimit, pavarësisht që nuk e pan Krishtin, por u shfaqësuan thotë përmes besimit, u quajtën të drejtë përmes besimit. Tek Mateu 13, 16, 17, por lumë sytë, Jezusi vazhdon të thotë dishepëve, lumë sytë tuaj që shohin me veshët, lumë sytë tuaj që shohin dhe veshët tuaj që dëgjojnë, sepse në të vërtet po ju them, se shumë profet dhe të drejt deshën t'i shohin gjërat që ju poshini dhe nuk i panë, dhe t'i dëgjojnë gjërat që ju dëgjoni dhe nuk i dëgjuan. Tani dua vetëm t'ju them, për mua, gjërësa shikoja këto ditë mbi këtë temë, të them drejtën, më erdhi si një zbules. Asnjëherë s'kisha menduar më parë që, hey, ne jemi të bekuar, mbas këtij vargu që thot Jezusi, që jetojmë në këtë kohë të kishës në dhjatën e re. Sepse miliona ndoshta do thoja, qindra mira njerëz në dhjatën e vjetër, të cilët fjetën, thot apostulli, dëshironin që të shikonin këtë që ne shohim sot, ekzistencën e kishës në tokë këtu. Ekzistencën e kishës dhe popullit Perëndisë. Edhe ata nuk patën këtë mundësi. Kështu që ta shikojmë këtë si bekim, të lumur, thot Jezusi, jeni ju, thot, që po e shikoni këtë me sy tuaj fizik. Po mirë, cilat, ndoshta shtrohet pyetja, cilat janë funksionet që duhet të kryej kisha? Tani, nëse unë do të shtroj këtë pyetje, madje on grup të vogël ose këtu në kishë të madhe, të gjithë ne kemi mendime të ndryshme mbi funksionin e kishës. Patjetër, disa do thonë, kisha duhet ndihmoj patjetër të varfrit. Patjetër duhet bëjmë më shumë ungjëllizim, ose diçfarë lënd, ne jemi keq fare me marrëdhëniet brenda kishe. Lëri gjithë gjërat e tjera, le të rregullojmë mirë marrëdhëniet tona, më kupton? Pra, secili prej nesh ka diçka në kokë. Edhe nëse edhe asnjë gjë nuk është, asnjëra nga këto përgjigje nuk është gabim. Mos më keq kuptoni. Të gjithë ne dhe lavdi Zotit që kemi mendime, për shkak sepse shohim shkrimin dhe në dritën e shkrimit kemi këto mendime. Në fakt, është e vërtet. Por, unë dua të flasë sot për tre funksione të cilat tek Efesianët, tek letra Efesianëve, apostulli Paul na flet shkoqur, qartë, thjesht. Se cilat janë funksionet e kishës. Ja? Letë lexojmë tek Efesianët 4:11-15. Dhe ai veti dha disa si apostuj, të tjerë si profet, të tjerë si ungjëlltar dhe të tjerë si barin e mësues. Për përsosjen e shenjtorve, për veprën e shërbimit dhe për ndërtimin e trupit të Krishtit. Derisa të arrim të gjithë të uniteti besimit. Dhe të njoja së birit Perëndisë, të një njëri i përsosur në masën e shtatit të plotësisë së Krishtit. Që të mos jemi më foshnja të lëkundur dhe të transportuar nga çdo erë doktrineje, nga mashtrimi njerëzve, nga dinakria e tyre në përmjet gënjeshtrave të gabimit. Por, duke thënë të vërtetën me dashuri, të rritemi në çdo gjë drejt atij që është kreu Krishti. Tre funksione që shikojmë në këto vargje, në këtë pasazh, të pajis shenjtorët për veprën e shërbimit dhe për ndërtimin e trupit të Krishtit. Shohim këto tre funksione. Ne në fakt shkuam
pak më thell tek grupi ynë sot, grupi vogël, se patjetër ndoshta në një set të tillë vështirë që të shkojmë më thell edhe më tutje, por ne të drejtën që ndruam vetëm ke ky pasazh shumë, edhe mendoj që do flasim edhe për javën tjetër. Mendojmë patjetër që shikoj mund ta kemi lexuar këtë vargje me 10 herë, ha? Edhe e dim. Por un prap shtrëpytjen a e di mirë. A e di se çfarë do të thotë që kisha ekziston të pajis shenjtorët, edhe mbani mend se si jemi shenjtorë, si jemi shenjtruar, thotë përmes gjakut Krishtit. Të gjitha ata të cilët janë pjesë e kësaj asambleje e kishës e popullit Perëndisë, i cili është ndarë më njanë veçmas, jemi bërë të shenjtë përmes gjakut dhe sakrificës së Krishtit, i cili na nxjerr përpara Atit të shenjtëruar. Pra, ky varg këtu është duke folur për secilin prej nesh, jo sepse ne jemi burra apo gra të mira, po për faktin sepse Krishti ka shenjtruar. Pra të pajisim shenjtorët për veprën e shërbimit dhe për ndërtimin e trupit të Krishtit. Shpeshherë këto tre funksione, pa dashje, merren si përgjegjësi e udhëzve të kishës. Dhe unë fakt lavdi Zotit që dua t'jap i shembull konkret nga kisha këtu, është që nga këto 5 funksione që unë sapo lexova, apostull, profet, ungjëlltar, mësues dhe barim, nuk do të thot automatikisht që këto 5 funksione duhet t'jenë në udhëzim e kishës. Mirë? Për faktin sepse ne kemi mësues, ja një nga dhuntit, shumë njerëz cilët vinë edhe predikojnë dhe ndajnë fjalën këtu të Perëndisë me ne, jo të gjithë janë pjesëtar të udhëzisë së kishës. Por për faktin sepse ata kanë këtë dhunti të ndajnë shkrimin, udhëzia e kishës e ka parë këtë shumë të mirë, atëherë ata duhet vinë dhe të shërbejnë trupit. Mirë? Ne kemi brënda këtu ungjëlltar që kanë dhuntin e ndarjes së ungjillit, edhe ata gjithashtu nuk janë pjesë e udhëzisë kishës. A më kuptoni? Kemi sot përsëri apostuj që nuk janë pjesë e udhëzisë kishës, brënda këtu, në këtë kishë, po flasë landi. Pra, çfarë dua të them është këto 5 funksione nuk janë vetëm për udhëzisit e kishës. Ndoshta, disa herë udhëzisit e kishës kanë këto dhunti, por nuk janë udhëzisit e kishës. Dhe këtu është një keqkuptim, pse po ndaloj është sepse ne mendojmë që, shiko, këto janë punët e këtyre udhëzve, e njerëzve të cilët ne kemi zgjedhë dhe ata duhet bëjnë këto. Mua më thuaj, unë jam gati, dhe bëjt qërë duesh, po nuk më thanë ata. Mirë, për këtu thot, ai vet i dha disa, të tilë, të tilë, të tilë, të tilë. Është Perëndia që ka dhënë këto dhunti, vëllezër motra, dhe në qoftë se ne nuk i vëmë në përdorim, gjërsa vim së bashku dhe jetojmë në këtë asamble, në këtë komunitet, kjo dhe thotë që jemi duke dhënë kontributin ton edhe ato që Perëndia na ka dhënë. Kuptoni? Un pash këtu bariun ose pastorin në rregull, ndoshta ky është vetëm nga funksioni që duhet tjetë pra ai drejtuesi. Por në fakt të gjithë të tjera mund mos jenë fare, edhe prap un jam duke ju njohë shumë kisha të tjera që bëjnë po të njëjtën gjë. Por jemi duke referuar kishës këtu. Shumica e këtyre funksioneve, këtyre dhuntive, nuk janë pjesë e udhëzisë kishës. Që do të thotë, me pak fjale kuptuat që ju thash, ju ahodha pak, apo jo. Ju thash, ju tani keni përgjësin edhe ju udhëzisë e kishës. E kapët apo jo?
jam duke thënë këtë me të vërtet, ky është trupi i Krishtit, se si duhet funksionoj. Se cili për nesh vlezër, sjell diçka të rëndësishme dhe duhet të ndaj këtu. Po nuk e ndam këtu së bashku. Ju kujtohet, janë kaq shumë vargje që flasin për familjen, ose për trupin, se si trupi duhet të funksionoj, mendoni pak këtë. Si funksionon në familjen tënde? Se si shërbejmë familjet tona, edhe se me çfarë syri apo mentaliteti, kur unë futem në shtëpi, unë e di se kush është shtëpia ime, familja ime. Çfarë roli kam unë edhe çfarë role kam të tjerët? Do t'ju nxis edhe t'ju sfidoj këtu, mendoni pak më shumë gjërsa largoheni sot. Ore, cili është roli im? Përgjësia ime? A kam unë diçka këtu në këtë mes? Tek e Pare Korintasve 12:12-22, po unë do të marrë vetëm disa vargje shkurt për këtë sa po thash, se si trupi, te ky pasazh, Pali i referohet trupit fizik tonit. Edhe thot, kështu duhet funksionoj vlezër kisha asambleja, trupi i Krishtit. Unë vetëm do të lexoj vargje të ndryshme, sepse ashtu si trupi është një, por ka shumë gjymtyr, dhe të gjitha gjymtyrët e të njëjtit trup, me gjithë se janë shumë, formojnë një trup të vetëm, kështu është edhe Krishti. Dhe vargu 14, sepse edhe trupi nuk është një gjymtyr e vetme, por shumë. Si kur të thosht e këmba, basi nuk jam dorë, unë nuk jam pjesë e trupit, mos për këtë nuk është pjesë e trupit. Dhe si kur veshit thoshte, basi nuk jam sy, unë nuk jam pjesë e trupit, mos për këtë nuk është pjesë e trupit. Po të ishte i gjithë trupi sy, ku do të ishte dëgjimi? Po të ishte i gjithë dëgjim, ku do të ishte nuhaturit? Por Perëndia ka vënë çdo gjymtyr të trupit si ka dashur. Po të ishin të gjitha gjymtyrët një gjymtyr e vetme, ku do të ishte trupi? Dua t'ju nxis vëllezër motra, sepse pa kontributin e secilit në këtë asamble, në këtë popull të Perëndis, unë mendoj që kemi një kish që funksionon në mënyrë të çalë dhe jo në mënyrë korrekte të dur. Dhe ju nxis të gjithëve. Kemi patjetër, nëse do t'i kthehem asaj listës që thash në fillim, çfarë mendoni ju që duhet të jetë kisha? Po patjetër, ne duhet ndihmojmë njerëzit atje jashtë. Patjetër duhet të influencojmë botën që është atje. Po kemi kaq shumë të varfër, njerëz në nevojë. Po patjetër, duhet i bëjmë dhe këto të gjitha. Kemi njerëz mesin tonë që kanë probleme dhe nevojra. Edhe unë them patjetër dhe këto duhet të përmbushur. Dhe këto duhet përmbushur. Dhe pastaj atje jashtë. Po them, po mirë, kush do t'i bëj këto? Si do t'i bëjmë gjitha këto? Nuk jam duke ju trequr veshin, absolutisht. Jam duke e thënë këtë me shumë dëshuri, që në qovë se cili, nga karrigja në cilën jemi, nuk ndjen që, po, kjo është përgjësia ime, unë duhet ngrim dhe do t'a bëj këto, unë po ju them, para dy javësh ndoshta, po flisja me një vla, edhe po flisim për të varfrit. Edhe unë thashtë, nuk ka mundësi fare, që ne të mos i japim 2 sup, 3 sup, në javë, të varfrëve që janë rreth e rrotull nesh. Nuk ka mundësi. Se cili për nesh këtu, unë bëra llogari, 500 lek të reja, në qofë se do të tipnim në një muaj, ne mbështesnim, mbi 25, mund të shkonim dhe deri këtë 30 me ngushtisë, po deri 25 njerëz të varfër fare që nuk hanë sot në plera. 25 njerëz. Edhe unë thash, nuk kemi njëri që i vë shpatullat kësaj gjë. Sepse kjo mund ndodhi shumë kollaj. Patjetër nuk i kemi të gjitha gjërat në rregull, s'kemi gjithë strukturën, po them, po kur do ta kemi strukturën?
takimi strukturën. Mendo sot, janë këta 25 që ne nuk i ndihmojmë dot të hanë një supë, sot nuk po e hanë këtë supë. Tani, do ngrihemi u bura dhe të bëjmë diçka për ta. Pra, njerëz që janë kaj shumë në nevojë, mos flas gjithashtu dhe brenda nesh, brenda kësaj asambleje, ka nevoja të ndryshme. Edhe si të mund të jemi duke ndihmuar, ndërtuar trupin e Krishtit, si mund të pajisim njëri tjetrin, shenjtorët, për veprën e shërbimit. Mirë, cili është qëllimi i ekzistencës së kishës? E pare Pietri 2:9-10, thotë, për ju jeni fis i zgjedhur, priftërim mbretërore, një kombi shenjë, një popull i fituar që të shpallni mrekullitë atij që ju thirri. Nga terri në dritën e tij të mrekullueshme. Ju që dikur nuk ishit një popull, kurse tani jeni popull i Perëndisë. Ju dikur të pamëshiruar, por tani të mëshiruar. Kisha ekziston për të dëshmuar të shpallur veprën e Perëndisë. Si pas këtyre vargjeve, thot, ju jeni fis i zgjedhur, kombi i zgjedhur, priftërim mbretërore. Po pse? Thot këtu, një popull i fituar që të shpallni mrekullit e ati që ju thiri nga terri në dritë. Kjo është pse ekziston kisha, ekzistenca e kishës. Ju kujtohet kur Jezusi tek predikimin mal, ai po i fliste dishepujve dhe i tha që ju jeni kripa. Ndoshta le ta lexojmë këtë Mateu 5:13-16. Ju jeni kripa e tokës, por në qoftë se kripa bëhet e ambshme, se mund të rifitoj shijen. Nuk vlen për asgjë, vetëse për t'u hedhur dhe ta shkeli njerëzit. Ju jeni drita e botës, një qytet i ngritur majt malit, nuk fshihet, nuk mund të fshihet. Por ashtu nuk ndizet një qëri për ta vënë nën babu. 16. Ashtu le të shndrit drita juaj para njerëzve që të shohin veprat tuaja të mira dhe të lëvdojnë Atin që është në qiell. Me pak fjalë Jezusi ishte duke i thënë, tani mendoni, Jezusi nuk ishte kryzuar, nuk ishte ngritur në lavdi, ishte akoma me dishepujt. Edhe vjeni pak përsëri veten të këta dishepuj, Jezusi po i thotë, ju duhet të jeni drita dhe kripa e botës. Me pak fjalë, Jezusi ishte duke folur për kishën, për këtë popull që ai do ta shërintronte përmes sakrificës tij. Tani, dishepujt nuk e kishin parë këtë të ndodhi. Edhe pa tjetër thonin, kripa e botës, qa po fletë ky? Kemi dhe drita e botës. Për që duhet jemi drita botës? Për shumë, unë po t'isha aty në atë kohë këto pyetje të bëja. O, Jezus, qa kemi në punë me dritën? Po me kripën, qa duhet? Nuk kishte, sot, kër ne e lexojmë këtë, ka kuptim për ne. Por në atë kohë, ja ku është Jezusi, po i fliste disa dishepujve, duhet jeni kripa edhe drita. Mirë, ndoshta, kjo e ka mirë, se është njëri i zgjuar, edhe ndoshta është mirë që t'ja dëgjojmë fjalë. Por më pas, ata e kapën, më pas, pas ringjalljes, ata e kuptuan përse po fliste Jezusi. Tani, unë vi po në të njëjtën ide, kripa edhe në atë kohë dhe sot, në fakt, mbaje si tip për të ruajtur ushqimet. Edhe sot, madje në botën tonë, ne kripën e mbajmë për këtë gjë. Truaj mishrat, apo të gjitha këto ushqime dhe tjera. Çka kishte të bënte kripa me popullin e Zotit? Edhe unë kam thënë këtu, kripa përdore për truet ushqimin, veçanërisht mishrat edhe këto, kështu dhe besimtarët luan një rol të rëndësishëm për të ruajtur botën nga prishja
dhe nga shturja, ose për t'i dhënë botës, në kuptim tjetër do thoja, për t'i dhënë botës një këndvështrim tjetër se si duhet jetuar jeta në këtë botë. Për këtë është kisha. Pra, sjell kripa, në këtë rast, sjell diçka komplet ndryshe nga ajo çfarë na ofron sot bota. Drita në cilën ai po fliste, ishte si të jemi dritë për komunitetin për cilën, në cilën ne jetojmë çdo ditë. Tani dritë të thotë që ti je ndryshe. Njerëzit kanë dëshirë, pra, në qoftë se do të ishim në errësirë sot, s'do kishim drita, pa tjetër, do kërkonim me qëri, themi ne, do ndezim qërin, pse? Se duhem që të shikojmë. Kështu dhe ky komunitet, kisha, si puna e kësaj drite që na jep, është një lloj udhëzuesi. Kur ti ke dritë, ti mund të hecësh, kur ke dritë, ti mund të shikosh. Kisha deri diku është kështu e njëjta për shoqërinë në cilën kjo kishë jeton. Kisha është ajo që sjell në mes rrëmujës paqen e Perëndis, në mes dhimbjes ngushëllimin e Perëndis, në mes urrejtjes reflekton dashurinë e Perëndis, duke kthyer të keqen jo me të keqe, por me të mirë. Ashtu tha Krishti, nësi një qëllojnë tha një faqe, ti tha, mos u bëj gati ta qëllosh, kthej faqen tjetër, ktheja me të mirë, tha. Tek pasazhi që në fillim sa po lexuam, ai tha, unë do ta ndërtoj kishën dhe dyert e ferrit nuk do ta mundin atë. Unë them lavdi Zotit për këtë premtim që ka bërë Jezusi dhe vazhdon ta mbaj këtë premtim, sepse nuk jemi ne që ndërtojmë kishën. Është Jezusi. Unë shpeshherë mendojmë që sidomos udhëheqësit e kishës patjetër bëjnë pamundurën, mundohen, edhe shpeshherë mendojnë që ata po e ndërtojnë kishën. Por në fakt, unë po ju them, e di se sa çlirim është kjo për mua, që them, Landi, çkedi, qetëso, është ai babaxhani që e ndërton kishën, nuk je ti. Ti bëj të pamundurën tënde, i besnik në atë çfarë je thirrur, por është Krishti që e ndërton kishën. Edhe them, sigurisht që është kështu. Sepse po të ishte që do të ishte ndorën tonë, do bënim i lëmsh të papar. Ne bëhemi bashkëpunëtor me Perëndin, dërsa ndërtojmë kishën e Perëndis. Bëhemi bashkëpunëtor, pa tjetër. Dua vetëm të përmend çfarë folëm sot, ndoshta gjërsa largohemi, të largohemi me, ndoshta me dy ose tre gjëra të mirë qartësuara në kokën tonë, edhe ndoshta shumë për ju tashmë i dinit, për ju cilët tashmë i dinit, unë duhet që të shkoni në shtëpi, edhe të shkoni pak më thellë, çfarë do thotë kjo për mua, personalisht. Pika parë që kemi folur është, kisha është ai grup njerëzish, asamble, të cilët janë thirrur jashtë të ndarë më një për lavdin e Perëndis. Pika dytë është të pajis shenjtorët për veprën e shërbimit dhe për ndërtimin e trupit Krishtit. Dhe pika tretë është kisha ekziston për të dëshmuar shpallur veprën e Perëndis në një shoqëri në këtë botë cilën jetojnë. Mirë, le të lutemi. Perëndi i madh, unë lutem që ti do të jesh duke na bekuar gjërsa largohemi nga kjo sallë. O atë, unë lutem që ti do të na japësh këtë zbules. Pa tjetër na i ke dhënë një herë këtë zbules, por unë lutem për këtë të përditshme. Që unë, ne, se cili për nesh këtu, të kuptojmë më mirë rolin që kemi
në një asamble, në trupin e Krishtit, në kishën tënde, cili është roli im individual, çfarë duhet bëj unë, sot, nesër, pas nesër, si ta jetoj unë jetën time të përditshme. Perëndim madh, të lutem, na hap sytë e mendjes tonë, na hip zemrat për ulur, për para afrojnë të. Lutem në emrin tënd, Krisht. Amen. A mund të ngrihemi dhe të adhurojmë? Prendi. Thank you.
krismale, ti je aičas po to, je aičas po to, por jētas zoti izpotīmi, un grīt mīk teken fito, ai mīk teken fito. Skoa e ofertës dhe t'i japim Zotit ofertat e zemrëve tona për të dhjeta. Të gjitha gjërat që janë të vërteta, të gjitha gjërat që janë të ndershme, të gjitha gjërat që janë të drejta, të gjitha gjërat që janë të pastra, të gjitha gjërat që janë të dashura, të gjitha gjërat që janë me famë të mirë, nëse ka ndonjë virtyt dhe nëse ka ndonjë lëvdim, këto mendoni. Le të shkojmë edhe këtë javë duke qenë shpresë për jetën dhe bekim për botën. Zoti ju bekoft, shihemi javën tjetër.